7 orë, në odin e tina për ndryshë e odë muzeje. Jemi shumë shumë, shumë mjarona, shumë me përmen të ombemë, si jemi një që dhej për të një përdej. Dorokin e kemi këtu, dhe në kukushek, sahiti, po se në palushin e jemi, muadini për kukushis, afidi, savruves, edhe sahidin. Po, dhe kanien e që, edhe që vetë thoshe, këtu. Edhe kanien që drapin.
idemo, ajde. Да, замолкнулся.